Atëherë, si do t'i komentoni zhvillimet e fundit të KQZ-s? Sërisht, pala e Zotit Alibeaj nuk arriti të regjistrohej në këto zgjedhje. Zoti Celibashi është shprehur se të drejtën për të regjistruar Partinë Demokratike në këto zgjedhje ka vetëm Zoti Basha. Dhe a mendoni se mund të ketë mundësi që Partia Demokratike të mos regjistrohet fare në zgjedhjet e 14 majit? Po kjo është një pyetje shumë e rëndësishme kjo e fundit që tha ju dhe ajo është thelbi. Por ne vazhdojmë të kuptojmë që Zoti Basha, siç i bëri punë të lëmsh gjatë gjithë karrierës së tij në drejtimin e Partisë Demokratike, po e bën lëmsh edhe tani duke mos qenë, duke dhënë dorëheqjen sekretar, por duke lënë litarin e vet atje në gjykatën e faktit, pra emrin e tij, dhe krijon një pështyllim tjetër as pak të nevojshëm brenda një pështyllimi të madh. Unë me këtë kuptoj që kam përshtypjen që përveç mosmarrëveshjes së madhe midis grupimit të Basha Alibej me Zotin Berisha, duhet kemi edhe mosmarrëveshje brenda grupit të Zotit Basha Alibej. Dhe mosmarrëveshja mund të jetë midis Zotit Bardhi dhe Zotit Alibej. Dhe më falni, Zotit Basha. Është një situatë absurde që tregon që Partia Demokratike është akoma më keq se sa e dinim ne që ishte keq. Kjo... Pra në këtë moment po luftohet që të futen në zgjedhje. Janë akoma të paqartë për kandidatët. Kemi një vendim gjykate e cila i njeh Zotin Alibeaj si kryetar, pra ai ishi komanduari dhe Zoti Berisha, pra grupimi Zoti Berisha nuk mund të regjistrohet në emër të Partisë Demokratike. Kjo është i qartë, sepse ka vendim gjykate, këtu s'ka vlerë fare KQZ-ja. Ndërkohë tani kemi një problem tjetër, ai Zotit Basha, pra duhet të rregullohet, të përmirësohet dokumentacioni, tha Zoti Celibashi, dhe tani ne presim që çfarë do ndodh me dokumentacionin brenda fatit që ai përcaktoi për grupimin Alibeaj. Por përsëri ka dhe probleme juridike që sigurisht që juristët i shpjegojnë më mirë, po thelbësoria është që të qeni të komanduar të Zotit Enkelen Alibeaj, pra jo të miratuar nga strukturat, dhe të qeni të dorej që për fakt emrin ka Zotit Basha në gjukat, ka krijuar një lëmsh, brenda lëmsh të madhën Parti Demokratike që nuk ka Zot që e sqaron. Ndërkohë me kandidatët e Zotit Berisha, çfarë mendoni se do të ndodhë, do të kandidojnë të pavarur apo në koalicion me Zotin Meta? Më e afërta dhe më po themi dhe falë edhe një eksperiencë, i bie që ata të krijojnë një koalicion mes tyre, pra me Partinë e Lirisë, ashtu si në zgjedhjet e pjesëve të 6 marsit të vitit kaluar. Dhe kjo do ishte një zgjedhje ideale, duke ndihmuar grupimin e Zotit Berisha, por duke krijuar dhe një avantazh ose një interes edhe Partia e Lirisë e ka këtë, sepse ata mbështesin për Këshillin Bashkiak, për kandidatin për Këshillin Bashkiak. Dhe në këtë mënyrë shpëton mos pjesëmarrja e grupimit të Zotit Berisha. Por kjo është një interes shumë i vogël, do të thosha unë, sepse interesi i madh i opozitës është që ajo të shkojë bashkuar në zgjedhje, gjë që nuk mendon dhe nuk ka gjasa të ndodhë. Dhe me këtë situatë që është Partia Demokratike, Partia Socialiste është shumë komode në zgjedhjet e 14 majit. Ndërkohë, nëse mund të bëjmë një parashikim të parafërt, nëse në zgjedhjet e 14 majit në logon e Partisë Demokratike hyn kandidatët e Zotit Alibeaj dhe gjithashtu nga ana tjetër kemi dhe koalicionin mes Zotit Berisha dhe Zotit Meta. Nëse mund të bënim një parashikim, cila nga këta të dy krahët mund të jetë pak më tepër në avansh? Tani, ne nuk mund të bëjmë parashikime sepse janë sondazhet profesioniste ato që bëjmë, por me atë që kuptojmë si gazetar, grupimi Alibeaj nuk ka vota. Dhe unë jam i bindur që të paktën sikur të bëshin sot votimet, në 14 maj do dilte rezultati pak a shumë i asaj që kemi parë në zgjedhjet e pjesëshme të marsit, të 6 marsit të vitit të kaluar. Pra, në 6 bashki që garuan në zgjedhjet e pjesëshme... Pra që Partia e Lirisë mund të dalë si forcë e dytë pas Partisë Socialiste? Shko, nuk e di ta them këtë forcë e dytë, sepse nuk ishin këshillat bashkiak në ato zgjedhje dhe këtu i ka fokusuar votat vetëm te kandidat për këshillin bashkiak dhe është pak e ngatruar dhe specifike
zgjedhjet lokale kanë specifikën e tyre, po mbetemi vetëm te kryetarët e bashkive. Mendoj që panorama e zgjedhjeve 14 maj do jetë pak a shumë si ajo e zgjedhjeve të pjesëshme të 6 marsit. Pra, në 6 bashki që u ngaruan, një e fitoi grupimi i Berishës dhe 5 të tjera Partia Socialiste dhe grupimi Bashës, Basha dhe Alibej, jo vetëm nuk fituan, por ishin parti e tretë dhe parti e katërt madje në një bashki. Kështu që them që ky do jetë rezultati dhe i zgjedhjeve të 14 majit në 61 bashki të vendit, duke e marrë si mas, si përqindje pikërisht si etalon, po themi si sondim këtë 6 bashkive që garuan vitin e kaluar.